Re për një orë stresi ka festuar datlindjen, a i ka organizuar një fest ku të ftuar ishin miqtë e tij si edhe personazhet e njohur. Gjithashtu, a i ka dhënë një intervistë ku ka folur për karrierën e tij si dhe jetën personale. Jo vetëm kaq, por reperi zbuloi edhe dhuratën që i ka bërë vetes. E ndër të tjera tha, nuk ndihem 35 vjeç. Këtu janë krejt shoqëria ime me të cilën jam rritur me ta, i kam respektuar. Mirë po ajo u pyet se pse Noizy nuk ishte i pranishëm në festën e datlindjes së tij. Para se të bëjë ditelindja me Noizin e kemi lënë që kur t'i bëjmë nga 10 milion euro këngë, kemi për të festuar. Ishte mendimi i tij. Ai po bën albumin, e përshëndes shumë, do jemi bashkë në koncerte, nuk e tregoj datën. Të gjitha kanë shkuar perfekt, kur t'i bëjmë nga 10 milion euro, dije se do të jemi duke festuar të dy, tha Stresi gjatë fjalës së tij.